pa rezistencë dhe larg çdo skenari të bashkive të tjera të djathta u dorëzuan në duart e mashorancës Vaudesi. Mbledhja e konstituimit të këshillit dhe betimi i kryetarit të ri të bashkisë Mark Babani u bën në mjediset e qendrës shëndetësore, ku mbledhja u drejtua nga sekretari demokrat Gentian Doi. Pasi jemi i njohur me dokumentacionin e sjelljes së institucionit perfekti, siç është vendimi i KCZ-s, vendimi i kolegjit, në bashkëpunim me perfektin kena organizuar mbledhjen e sotshme. Fidhimisht, këshilltari më i vjetër i dal nga zgjedhjet e 30 qershorit verifikoi mandatet, më pas u zgjodh me votim të fshehtë kryetari i ri i këshillit, Mark Bisha, nga rrallët e socialistëve. E njëjta procedurë edhe për nënkryetarët dhe më pas u krye betimi i kryetarit të ri të bashkisë Babani. Kryebashkia ku i ri premtoi se do të punojë me të gjithë për të lënë zhvillimin e merituar kësaj zone. Detyra e kryetarit të bashkisë, përveç se një provinë decimal, është edhe një përgjegjësi akoma më e madhe dhe unë zotojm para të gjithëve jush që në këtë detyrë do t'ja dalim dhe do t'ja dalim në cilës pashu. Sot është dita ku nis një kapitull i ri për qytetin tonë, kapitulli i ndryshimit. Nga ky moment është koha që të përveshim mangët dhe të futemi punës që na është besuar. Mendimin krijues, mendimin dhe zhvillimin e gjithanshëm ta ktheni në vepra në bashkëpunim me kryetarin e ri. Ju uroj çdo antari dhe kryetarit mbarësi si një jetën e përditshme por dhe në kryerjen e detyrave dhe mbi të gjitha bashkë me urime të mira për ndryshime rënësore në bashkinë Vaudesë. Dua që si i dërguar i Ministrisë së Brendshme të jap kryetarit bashkë urimet edhe ca detyra që janë pikrisht uzuesi për kryetarin e bashkisë edhe ta gëzosh kryetar. Në fund u zgjollën edhe katër anëtarët e Këshillit të Qarkut dhe të gjithë së bashku i drejtuan godinës së bashkisë, aty ku Zefila u kishte liruar zyrën dhe Babani ul në karrigën që do drejtoi për 4 vite këtë bashki. Edhe aty e kishte një premtim për banorët e zonës. Unë do të jem kryetari i bashkisë për gjithë banorët e Vaudesit. Si të majë, si të djalë. Nga sot e mrapa puna do të vazhdojmë me ritëm si ta kemë nevojë me anë jo. Dhe vendi jonë ka nevojë për shumë punë. Ne do të mundohemi që zona jonë tjetë zonë model sikur është kënë në kohët e ma përparme, si një principat nërmat të pasurat e Shqipërisë, mendojmë që prepi ka të gjitha mundësit që tjetë e tilë. Me punë dhe me punë. Përveç zëvendës ministrit të Brendshëm Besfort Lamallari, të pranishëm në ceremoni ishte edhe deputeti Tom Doshi dhe i deleguari i Qarkut Valdrim Pietri, kryebashkiaku i Pukës e të tjerë. Bashkia Vaudesë është e katërta e Qarkut të Shkodrës që përfundon procedurat e konstituimit, ku e fundit ka mbetur Shkodra, që pritet të kryhet në 21 gusht.